Косово во дьони вен, а ти не, а што вори и сута морате, кој е болив сме срд, кој не осмаливе. А ти сад муслиман, што е на ти не, воин те врок ме вори, а ти не пресен курбан, а да еш ни друго на друго ни лидим пена, врту во омнијата му реализуват ати ве, зашијат ати ве. Друго што не бахан, да ме дам. Drun kur tjetë a këputën, ashtu a na e bëmë Sejman në Shkodër. A kështu ju bëni Sejman, a keni mana qese? Përdojnë, sa gjësat drun për tos për ketë mirë, po pëjmë është për që është gjallë, ma se pëjmë të legitonë hoqë asa që ka fryti, që ka thawaki. Jo, më shartë, që ja kja nuk ka kakja, në ke në shpëmë. A më kur të këputët, bëhet drumën. Kështu e kena marrë është se gjuhën tërë. Ta jep. E të është, a është gjajtë për muslimani me shku në të venin, bëk të pun, edhe a është kjo për islamit, apo njerë që i bën këtë pun, të jetë për islamit me këtë pun? Shqybës ka që i ka kësën është haram, jani është një nopë i shirkë i ekbërt. Qënë që me tre kurban atje të vori një insan që ka ken banaki, ka ken aulia, ka ken insan mirë, ka ken mujahid fi sabilillah, e kan, jani, vori në kan huma të një vend, kë nuk është gjajz me shku atë me tre kurban, se kurbani nuk i prehet illa urida Zoti Gjellë Shenhu. Në Kur'an thët Zoti Gjellë Shenhu, kull inna salati wa nusuki wa mahjaja wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Jani, shikur që muslimani falet për Zotin nuk falet për robin, që ashtu muslimani nësukë janë që ka të prejnë kurban për me bat të karrub në një halk, kja është shirk, nuk duhet me preje illa për i zazotit gjellë shenu, që ka ardhë disa haditha sahiha, من ذبح لغير الله فهو ملعون نتري كربان يا فرزا زوتت لكن فرزا سياتي أولياء سياش نور كأشت ملعون مطرود يعني في رحمة الزوتي جلش يعني بورت مبان زيارت أشت مستحب Shqybës ka, lakin si kur që i bajnë disa halkë zjarët vorët për me ba dua atje, me kënu kuran atje, me prej kurbanë, me ljupë në isan petije, këta se me kret janë shirkë nuk ka gjajtë një bajnë së të imanë. E që dhe me ba zjarët vorën vësh, me ba një salam, i kuj që ka në mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me thanë assalamu alaikum, ahle djari min al mu'minin wa muslimin, wa inna insha Allahu bikum lahiqun, antum lana farad, wa nahnu lakum tama, nas'alu Allah lana wa lakum al-afiyah. Më marë një ibret, një mawibet, Për që këtë sebeb, është gjajtë mi bënë zjarët të vorin, jesë vorët. Hëmë me prije, kurban, me ba dua të vori, i që durët me ba dua, dhe sen nuk është për shëriatit islamjeti. Shumë sen disa muslimën për sebeb gjehlit, i kanë marë për kavrëve. Që atë të shkonë sen harama halën,
باين شكتبين ناطر لكن شريات يون كابان دساسان حضل دساسان حرم المسلمان ينقدوه تنقيت مشريات يشتا يسلم يتت كتسانة يباين دساهل كبورت يان عديتي كافيرات نقشت عديتي مسلمان وحن.